Në Ditari në orës 19, ndër të tjera ju ftoj të ndiqni. Përplasje mes presidentit dhe majorancës në kulmin e krizës politike, socialistët rrëzuan dekretin e metës për ligjin e vettingut në polici, ndërsa kreu i shtetit ju përgjigj duke mbajtur në detyrë rektorin e Universitetit të Tiranës, Mynir Koni. Partia Demokratike refuzon ftesën e majorancës për një vëzhgues në Komisionin për Reformën Zgjedhore. Komisioni konsiderohet ilegjitim dhe në përbërje të tij janë persona që jetojnë përvjedhjet votave sipas demokratëve. Humbjetën tragjikisht një efektive e forcave tona të armatosura në Letoni. Zarifa Hasani ndërroi jetë nga shpërtimi i municioneve gjatë demontimit në një bazë ushtarake të NATO-s. 2 ushtarak të tjerë shqiptar u plagosën. Shikues të nderuar, mirëmbrëma, unë jam Denisa Pasholli, ky është Ditari, orës 19 në A2 CNN për zhvillimet kryesore të ditës. Do të jemi live me kolegët Elona Gjylmi dhe Armand Bajrami, por ndër të tjera në këtë hapësirë informative ju ftoj të ndiqni. Alarmante situata në Bulqiz, numri i banorëve të helmuar arrin në 100 vet, gjysma e të cilëve janë fëmijë. Mjekët thonë se helmimi mund të ketë ardhur nga uji, por ende nuk ka një përgjigje të analizave. Stevo Pendarovski është presidenti i ri i Republikës së Maqedonisë së Veriut. Kjo është fitore e të gjithë qytetarëve që pa dallime etnie janë të bashkuar për të ecur përpara, tha ai. Kreu i BDI-s Ali Ahmeti veçoi se gati 100.000 vota të shqiptarëve shkuan për presidentin e ri. Mbretëria e Bashkuar në festë lind bebia mbretërore e Prince Harry dhe dukeshës Meghan Markle. I porsalinduri është një djalë i shëndetshëm dhe peshon 3.2 kg. E nisim me njërë me zhvillimet kryesore të ditës, përplasje mes presidentit Ilir Meta dhe majorancës socialiste. Dekreti që ktheu ligjin e vettingut në polici rrëzohet nga deputetët në Komisionin e Ligjeve. Sandër Leshaj i konsideroi absurde pretendimet se qeveria po kap politikisht procesin. Vettingun gjatë gjithë jetës time. Në vetting kam qenë edhe para se kam marrë detyrë, kam kaluar një vetting spektakolar. Dhe jam i hapur, jo për vetting, po nuk di, po kishte edhe fjalë më të ashpër se sa vettingu. Sandër Leshaj nuk i ka harruar verifikimet të cilave ju nështrua kur Ilir Meta nuk ishte i bindur të dekretonte emërimin e tij si ministër i brendshëm. Këtë të hënë ai ishte sërish përballë presidentit që ligjin për vettingun e policisë e konsideron antikushtetues. Për këtë arsye e ktheu për rishërtim në kuvent. Mos përcaktimi i afatit se kur përfundon procesi vetting në policinë e shtetit, krijon rrezikun e ndikimit për presion të vazhduar nga veprimtarisë së përditshme të forcave policore. Pretendimi që SHQB-ja na komprometon nga procesin është përtej absurde. Kushdo duhet të ndihet nën presion nëse ka një problem që lidhet me vettingun. Pretendimet se qeveria po kontrollon politikisht vettingun nëpërmjet shërbimit të çështjeve të brendshme, struktura që do të bëjë më pas verifikimin e të gjithë policëve, e kundërshtoi dhe Pirin Dreu. Kjo ishte mbledhja e fundit në komision si deputete e socialistit që do të garojë për Bashkinë e Lezhës. Për mua është gabuar, por presidenti nuk mund ta nxjerrë këtë argument. Ndër dekretit presidentit të Republikës për kthim për shqyrtim të ligjit. Ashtu si pothuajse çdo dekret i Metës, edhe ai për vettingun e policisë u rrëzua nga majoranca. Të gjithë plarët për prezencën edhe Elona Gjylmi ka ndjekur këto zhvillime të ditës e kam në këto momente në lidhje të drejtë për drejtë. Elona, po ngarkohet çdo ditë më shumë një marrëdhënie konfliktuale mes Edi Ramës dhe Ilir Metës që gjithsesi ka fillesat që kur Meta u votua si president, cilat kanë qenë disa nga momentet e përplasjes më herët në marrëdhëniet mes kreut të shtetit dhe majorancës. Vetë ministri Leshaj ka qenë një ndërto. Presidenti i Republikës refuzoi për disa kohë ta dekretonte si ministër të brendshëm. Madje kryeministri Rama u detyrua t'i dërgonte një dekret të dytë presidentit me kërkesën për të emëruar pikërisht zotin Leshaj si ministër në krye të Ministrisë së Punëve të Brendshme. Gjithashtu Gent Cakaj ende nuk e ka marrë dhe nuk e mori kurrë emërimin nga presidenti i Republikës si ministër i jashtëm. Por ka pasur dhe momente të tjera tensioni midis dyshes dikur aleate Rama Meta. Janë
9 ligjet që janë kthyer mbrapsht në kuvent nga presidenti, ndërto ligji i teatrit, ai për noterin, për kadastrën, madje edhe vetë buxheti 2019-s. Pra lista është e gjatë dhe me ditën e sotme ndodhi një gjë që nuk ishte ndodhur, që ka ndodhur gjithmonë në pjesën më të madhe të ligjeve për shqyrtim. Majoranca i ndryshoi asgjë atyre dhe u votuan në variantin fillestar, duke bërë nul dekretin e presidentit. Megjithatë, Elona, pavarësisht qëndrimit të socialistëve, duket se presidenti Meta e ka patur gati përgjigjen edhe sot, duke refuzuar shkarkimin e Mynyrkonit. Cilat kanë qenë argumentat e kreut të shtetit? Ashtu si majoranca u shpreh në Komisionin e Sigurisë Kombëtare kur votoi për rrëzimin e dekretit të presidentit Meta dhe presidenti në një njoftim në rrjetet sociale por edhe në faqen e presidencës e quajti rrëzim kërkesën e ministres brendshme, ministres arsimit për të shkarkuar pikërisht zotin Koni. I gjithë ky proces, e gjithë vendimarrja e ministres sipas tij ishte motivuar politikisht dhe ajo kishte shkelur ligjin kur kishte pezulluar pikërisht zotin Koni. Ornela Joti përgatiti një material. Presidenti Ilir Meta kthen në detyrë rektorin e Universitetit të Tiranës Mynyrkoni. Kreu i shtetit rrëzoi kërkesën e ministres së arsimit për pezullim, duke dekretuar vijimin e detyrës së rektorit Koni në krye të universitetit, në 8 faqe për mbledhje të gjetjeve dhe vlerësimeve. Presidenti Meta ndër të tjera thekson se Ministria e Arsimit ka vepruar në shkelje me ligjin dhe kushtetutën. Vendimi i pezullimit ishte politik dhe cënon autonominë e institucioneve të arsimit të lartë. Kreu i shtetit ka renditur 17 shkeljet e ministres Shahini, duke deklaruar se nuk mbështet vendimin e saj për shkarkimin e rektorit. Presidenti i Republikës vlerëson se në kushtet aktuale, bazuar në propozimin e bërë, marrja një vendimi për shkarkimin e rektorit të Universitetit të Tiranës, do të cënon të rënd dhe në tërësi autonominë e institucioneve të arsimit të lartë dhe lirinë akademike të vendosur dhe të mbrojtur nga kushtetuta, por edhe nga jurisprudenca e gjykatës kushtetuese, pasi ushtrimi i kompetencave kontrolluese nga Ministri i Arsimit në këtë rast, për gjithë sa u parashtrua më sipër, nuk është kryer në mënyrë objektive, shtërruese, proporcionale dhe transparente. Bazuar në këtë arsyetim, Presidenti i Republikës ka vendosur rrëzimin e propozimit të Ministrit të Arsimit për shkarkimin nga detyra të rektorit të Universitetit të Tiranës, zotit Mynyrkoni, dhe vijimin e ushtrimit të detyrës sipas aktit të emërimit. Ministri Abesa Shahini firmosi pezullimin e Mynyrkonit në 12 prill me motivacion për shkelje të rënda gjatë detyrës. Po atë ditë, në vend të tij, emëroi si rektor të përkohshëm zvendës rektorin Bernard Dosti. I menjëhershëm ishte qëndrimi 4 dekanëve, ish mbështetësit më të fortë për ardhjen e Konit në krye të Universitetit të Tiranës, sot kundërshtarët e tij më të mëdhenj. Nuk është faj ligj. Është faj i palishmërisë të verifikuar që në fillim. Dhe kjo autonomia garantohet kur ata që shkelin ligjin marrin dhe përgjegjësitë për shkeljet e tyre. Që kur mori detyrën në maj të 2016-s dhe veçanërisht pas qëndrimeve në mbështetje të protestës së studentëve, Mynyrkoni u vë në qendër të sulmeve dhe akuzave direkte të kryeministrit Rama. Mos prisni ditën kur do bashkohem unë me studentët dhe të vi përballë jush. Dhe t'ju them studentëve se çfarë në fakt ju nuk doni. Mynyrkoni është rasti i parë një rektori të pezulluar në Universitetin e Tiranës nga Ministri i Arsimit, por kthehet brenda afateve ligjore në detyrë nga Presidenti i Republikës, siç e përcakton ligji i arsimit të lartë. Elona, kjo përplasje vjen në një moment delikat të krizës politike. Si do të ndikojnë në tryezën e kërkuar nga aleatët e Partisë Demokratike, ku parashikohet një ftesë edhe për kryeministrin Rama? Deri në momentet që flasim, Presidenti i Republikës ka hezituar të thrasë një tryezë të tillë vetëm për shkak të një refuzimi të mundshëm nga ana e presidentit. Megjithatë, burime nga presidenca thonë se nuk përjashtohet si mundësi, megjithatë vullneti për komunikim nga ana e kryeministrisë është pothuajse zero. Faleminderit, ishte kolegja Elona Gjylmi në këtë raportim live.
Dhe ne mbetemi sërish në politik, Partia Demokratike refuzon të bëhet pjesë e Komisionit për Reformën Zgjedhore. Në një letër të sekretarit përgjithshëm të Selis Blu Gazment Bardhi thuhet se në komision janë edhe deputet që janë pjesë e dosjeve të prokurorisë për blerje votash. Demokratët i kanë thënë jo ofertës së Edi Ramës për të bërë pjesë e reformës zgjedhore, duke u përfaqësuar me vëzhgues në komisionin e posaçëm. Demokratët heqin paralele mes komisionit dhe kuvendit, duke konsideruar ilegjitim dhe produkt të zgjedhjeve të diktuara nga krimi. Sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike Gazment Bardhi në një letër drejtuar Kuvendit të Shqipërisë thotë se Partia Demokratike nuk mund të ulet në një tryezë për të diskutuar për votën e lirë me persona të cilët janë vënë në akuzë për vjedhjen e votës. Personat subjekti hetimeve penale numër 184/2016 apo numër 339 fraksion 1 2017 të prokurorisë për krimet e rënda janë në kushtet e konfliktit të interesit me zgjedhjet e lira dhe të ndershme, si dhe me reformën e vërtet zgjedhore, për të cilën ka nevojë vendi. Edhe pse nuk e emërton në letrën e tij, demokratët kanë vënë në akuzë bashkëkryetarin e Komisionit të Reformës Zgjedhore, Damian Gjiknuri, për blerje të votave në Dibër. Demokratët duket se paralajmërojnë në letër se nuk do të njohin ndryshimet e një komisioni pjesë të cilit nuk janë. Asnjë komision që ka në përbërje dhe drejtim individ që nuk përfaqëson opozitën nuk mund të përcaktojë rregullat për pjesëmarrje në zgjedhje të partive politike opozitare. Komisioni i posaçëm për reformën zgjedhore do të mblidhet të martën, e bashkëkryesuar nga socialisti Damian Gjiknuri dhe demokratja Rudina Hajdari. Komisioni mblidhet për të miratuar emrat e ekspertëve vendas dhe të huaj. Ekspertët vendas pritet të jenë sërish dy ish demokratët Viktor Gumi dhe Ilir Rusmaili. Shpërthimi një mine në një bazë të NATO-s në Letoni i mori jetën 9 tetares shqiptare, Zarifa Hasanaj, dhe ka lënë të plagosur 2 ushtarak të tjerë shqiptar. Viktima ishte pjesë e misionit të forcave të armatosura shqiptare në kuadër të NATO-s në Letoni për demontimin e lëndëve dhe municioneve shpërthyese. Një ushtarake e forcave të armatosura shqiptare me mision në një bazë të NATO-s në Letoni ka humbur jetën gjatë kryes së detyrës ushtarake si pasojë e shpërthimit të një mine. Nga kjo ngjarje kanë mbetur të plagosur dhe 2 ushtarak të tjerë, edhe këto pjesë të misionit të forcave të armatosura shqiptare në Letoni. Një grup i kontingentit të azhësimit të municioneve dhe lëndëve eksplozive, gjatë kryes së detyrës së tyre, janë dëmtuar nga shpërthimi disa municione të paplasura. Ngjarja ka ndodhur gjatë kryes së detyra luftarake në bazën e NATO-s ku ishte zhvilluar një stërvitje ushtarake një prej aleatëve tanë. Nga ky shpërthim është plagosur dhe më pas ka humbur jetën nëntetare Zarife Muharrem Hasanaj. Të plagosur kanë mbetur komandanti i kontingentit Major Klodian Nikola Tanushi dhe rreshter Julian Xhevat Kapaj. Ngushëllime për vdekjen e 9 tetares shprehu dhe presidenti i Republikës Ilir Meta, i cili u shpreh se po ndjek me shqetësim edhe gjendjen e efektive të plagosur. Nëntetarja 32 vjeçare Zarifa Hasanaj, që humbi jetën në krye të detyrës, ishte në misionin e saj të parë jashtë vendit. Me rastin e 10 vjetorit të futjes së vendit tonë në NATO, Zarifa Hasanaj ishte përzgjedhur për të uruar në emër të ushtarakëve xhenjer shqiptar që shërbenin atje. Është hera parë që kontriboj në misionit jashtë vendit, të bëj pastrimin e zonave të infektuara me municione të paplasura, gëzuar Shqipëri 10 vjetorin në NATO. Misioni i parë rezultoi edhe më fatali për nëntetaren 32 vjeçare Zarifa Hasanaj, e cila dha dhe urimin në emër të ushtarakëve të tjerë shqiptar në Letoni, me rastin e 10 vjetorit të futjes së vendit tonë në NATO. Pas shumë detyrave të realizuara me sukses, detyra më e fundit mëngjesin e kësaj të hëne do të ishte e fundit për nëntetaren shqiptare, e cila nuk arriti të mbijetonte plagëve të marra nga shpërthimi. Aftësitë e saj dhe të grupit të ushtarakëve shqiptar xhenier ku ajo bënte pjesë në demontimin e lëndëve plasëse ishin të atilla saqë u ishin besuar misione në kuadër të NATO-s. Por si kudo edhe në ushtri, aksidentet ndodhin. Autoritetet letoneze, por edhe ato të NATO-s, kanë nisur hetimet për zbardhjen e këtij rasti fatkeq për efektivët shqiptar të forcave të armatosura. Ushtarakët letonez shprehen se ka nisur një hetim i gjithanshëm për ngjarjen e rëndë, ndërsa përjashtuan mundësinë në një sulm me ushtarak. Sipas tyre, familjarët e të ndjerës do të dëmshpërblehen sipas ligjit shqiptar, ndërsa shprehin gatishmëri për transportimin e trupit të pajetë.
Në kohën kur në Tiranë flamuri kombëtar ngrihej në gjysmështisë për nder të efektives që humbi jetën, pala letoneze jepte shpjegimet e saj për ngjarjen e rëndë. Komandanti vendas, Leonid Kalnis, tha se ka nisur një hetim intensiv për shpërthimin e ndodhur në 6 maj në kampin Adazi ku ndodhen 1000 ushtar, ngjarje që sipas tij ndodhin 1 në 10 milionë raste. Ai e ka përjashtuar pistën e një sulmi me sfond ushtarak. I pyetur nëse familjet do të kompensoheshin financiarisht, Kalnis shtoi se shpërblimi do të paguajë në përputhje me ligjin shqiptar, por pala letoneze shpreu gatishmërinë për të transportuar trupin e pajet drejt Shqipërisë. Koloneli kanades Josh Measure tha se në momentin kur ndodhi ngjarja, aty ndodheshin të paktën 15 ose 16 ushtarë shqiptar, ndërsa shpreu ngushëllimet për familjarët e Hasanajt. Për Zarife Hasanaj, që humbi jetën në detyrë si pjesë e misionit të NATO-s, shprehu ngushëllimet edhe kreu i kuvendit Gramuz Dorukçi. Zarife Hasanaj ra në krye të detyrës si një dëshmore për paqen dhe mbrojtjen e jetëve të fëmijëve dhe qytetarëve letonez. Shërim të shpejtë të plagosurve, Shqipëria është krenare për bijtë e saj që kontribuojnë në misionet e NATO-s. Por mes Twitterit edhe kryeministri Edi Rama i ka shprehur ngushëllime familjes Hasanaj. Dhimbje e respekti thellë për efektivin e forcave të armatosura Zarife Hasanaj, qofti përjetshëm kujtimi i saj, shkruan Rama. Mesazh ngushëllimi erdhi edhe nga kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha. Në këto momente të rënda, mendimet dhe lutjet e mia janë me familjarët dhe miqtë e Zarifes. Me sakrificën e jetës së saj të re, Zarife Hasanaj është dëshmorja e dytë shqiptare e rënë në mision të mbrojtjes kolektive të Aleancës, përfundon Lulzim Basha. Gjykata e apelit administrativ mbylli në favor të ish-deputetëve të Partisë Demokratike Josefina Topalli e Arben Ristani për balljen e tyre me Kuvendin e Republikës. Vendimi i apelit detyron Kuvendin të paguajë ish-deputetëve gati 10 milion lek të vjetër që janë mbajtur nga pagat dhe dietat gjatë kohës që bojkotonin parlamentin. Prej 2 vitesh, Josefina Topalli dhe Arben Ristani nuk janë më deputet, por Kuvendi i Republikës duhet të paguajë të dyve 10 milion lek të vjetër në total. Ish-deputetët dolën fitues edhe në apelin administrativ në përballjen e tyre gjyqësore me Kuvendin. Topalli e Ristani kërkuan në gjykatë rrogat dhe dietat e padhëna gjatë kohës që bojkotonin parlamentin në periudhat korrik 2014, janar 2015 dhe shkurt qershor 2017. Në verdiktin e shpallur së fundmi, apeli i dha formë të prerë vendimit të firmosur më herët nga shkalla e parë për kompensimin e ish-deputetëve. Tashmë ky vendim është i ekzekutueshëm dhe 2 ish-deputetët fitimtar mund të çojnë përmbaruesit në kuvend për të vjedhur paratë fituara me gjyq. Vendimi në fjalë detyron Kuvendin t'i paguajë 453.000 lek ish-kryetarës së dikurshme të institucionit Josefina Topalli dhe 615.000 lek Arben Ristanit. Por këto padi kundër Kuvendit për paga apo dieta të pamarra nuk janë të vetmet në lomin opozitar. Vetëm gjatë vitit 2019, 6 ish-deputet të Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim i janë drejtuar administratives përpara që i pretendojnë si të mohuara padrejtësisht gjatë bojkotit të fundit parlamentar, korrik 2018, janar 2019. Paditë e regjistruara i përkasin demokratëve Valentina Duka, Luciano Boçi, Luan Baçi, Fatbarda Kadiu e Astrid Veliaj, si edhe LSI-stit Shezai Rokaj. Ata kërkojnë të kompensohen financiarisht në një shumë që shkon në gati 1.5 milion lek të rinj në total. Për më shumë detaje kam në këto momente në lidhje të drejt për drejt kolegun Armand Bajrami. Mandej legislaturat shqiptare ka pasur rregullisht historitë e bojkotit të Kuvendit nga deputetët e opozitës, por tashmë ata që do të bojkotojnë kanë një precedent të ngushëllues. Paga nuk do të ndërpritet. Si argumentoi gjykata këtë vendim? Në fakt, Denisa, vendimi i gjykatës së apelit është shumë i freskët dhe ende nuk është arsyetuar, por ADCNN zotron një kopje të vendimit të gjykatës së shkallës parë administrative, i njëjti vendimi i cili është lënë në fuqi nga apeli për 2 paditësit Josefina Topalli dhe Arben Ristani.
Në këtë vendim, gjykata e shkallës parë administrative që u ka dhënë të drejtë deputetëve për të përfituar pagën e cila u është mbajtur atyre gjatë të kohëve të bojkotit, gjykata arsyeton se ky vendim i dy ish-deputetëve demokrat nuk ka qenë një vendim individual i tyre për të mos marrë pjesë në veprimtarinë parlamentare, në komisionet parlamentare, në seancat apo në angazhime të tjera parlamentare, por ka qenë një vendim i atëkohshëm i opozitës. Dhe si e tillë, gjykata arsyeton se duke qenë se nuk jemi para një vendimi individual, nuk mund të vlerësohet se mos pjesëmarrja e tyre në punimet e kuvendit është një shkak i palishëm. Pasi duhet të theksoj Denisa që pala tjetër, pra Kuvendi i Republikës, mbajtjen e pagave apo përfitimeve tjera financiare të cilat deputetët e gëzojnë bazuar në statusin e tyre të deputetit, ua ka ndërprerë deputetëve të opozitës gjatë kohës së bojkotit, gjatë periudhave disa mujore të bojkotit, pikërisht bazuar në një prej neneve të ligjit për statusin e deputetit, sipas të cilit deputetit i ndërpritet, i ndalohet paga ditore për çdo mungesë të paarsyeshme. Por njëkohësisht, gjykata administrative është bazuar në këtë vendimarrje edhe në një praktikë të gjykatës kushtetuese të vitit 2011, e cila ka pohuar se statusi dhe përfitimet financiare të deputetit lidhen direkt me statusin e tij dhe lidhen me ditën kur ai legjitimohet nga KQZ-ja dhe Kuvendi konstituohet. Njëkohësisht, po në këtë vendim kushtetuesja thekson se të gjithë deputetët kanë të drejtën e tyre të ushtrimit, të funksionit dhe të përfaqësimit të personave që i kanë zgjedhur, qoftë brenda apo jashtë parlamentit. Ndërkohë, cilat kanë qenë rastet e ngjashme në të shkuarën dhe a janë paguar deputetët kur kanë bojkotuar kuvendin? Në fakt, to nuk janë padite para të shqyrtuara në gjykatë dhe besoj se nuk do të jenë as të fundit, por vitet e kaluara edhe majoranca aktuale në kohën kur ka qenë opozit ka bojkotuar parlamentin dhe deputetët atëhershëm kanë qenë ata cilët kanë përfituar pagat e tyre të mohuara përmes rrugës gjyqësore, por ajo që tingëllon si ironike ka qenë vetë ish kryetaria e Kuvendit, zonja Josefina Topalli, nismëtarja e pengimit këtyre pagave të opozitës. Por për një panoramë më të qartë, ju ftoj të ndjekim një kronik të kolegut Indrit Maraku. Demokratët nuk janë të parët që kërkojnë të paguen me rrogë të plot edhe për muajt kur kanë bojkotuar kuvendin. Edhe pse sot në pushtet, socialistët u presin rrogën kolegëve kur braktisin punimet parlamentare, kanë qenë vetë deputetët e PS-s ata që kanë krijuar precedentin. Ishte viti 2010 kur pasi bojkotit e nisur që në vjeshtën e 2009-s, atëherë kryeparlamentare demokrate Josefina Topalli u preu rroga deputetëve socialistë që kishin dalë në rrugë me thirrjen hap kutit ose largohu. Socialistët ju drejtuan gjykatës duke pretenduar rrogën e plot, edhe gjatë muajve të bojkotit dhe togat e zeza u dhanë të drejtë. Me bojkotin e vitit 2015, kur rolet kishin ndryshuar, demokratët tashmë në opozit shfrytzuan pikërisht këtë precedent në favor, njësoj siç kanë bërë edhe me bojkotin e nisur në gjysmën e dytë të vitit 2018, që përfundoi me rikthimin e tyre në seancën e fundit të vitit kaluar. Edhe për këtë periudhë deputetë Partisë Demokratike janë drejtuar përsëri gjykatës duke kërkuar të përfitojnë rrogën e plot. Me dy vendime gjykatash në favor tashmë, pritet që Kuvendi t'u dorëzojë opozitarëve bojkotues paratë që u kanë mbajtur. Ishte kolegu Armand Berami në këtë raportim live. Ndërkohë ne do të ndalemi këtu, ka pak çaste publicitet, rikthehemi më njëherë me të tjera zhvillime të rëndësishme të ditës. Rikthehemi sërish bashkë, ka arritur mbi 100 numri personave që janë paraqitur për ndihmë mjekësore në spitalin e Bulqizës këtë të hënë me simptoma të helmimit. Gati gjysma e personave të prekur janë fëmijë. Autoritetet dyshojnë se helmimi i banorëve të qytetit të vjetër në Bulqiz mund të ketë ardhur nga uji që kanë pirë, por ende nuk ka një përgjigje zyrtare të analizave. Në Bulqiz në ditën e tretë vazhdon të rritet numri i personave që shfaqin simptoma të helmimit. Burimet zyrtare pranë spitalit të Bulqizës bëjnë me dije se deri më tani janë paraqitur për ndihmë mjekësore 100 persona. Gati gjysma e personave janë fëmijë, ndërsa simptomat që shfaqin janë pothuajse të njëjta tek të gjithë pacientët, dhimbje barku dhe të vjella. Autoritetet dyshojnë se helmimi mund të ketë ardhur nga uji i ujësjellësit dhe për këtë arsye kanë apeluar që ky ujë të mos përdoret deri në një njoftim të dytë. Edhe pse mostrat të ujit janë dërguar për analiza në Tiranë, deri më tani ende nuk ka asnjë përgjigje zyrtare. Ndërkohë besohet se numri i personave të prekur nga helmimi është edhe më i lartë nga ai që janë paraqitur për ndihmë mjekësore, pasi ka persona që nuk pranojnë të marrin ndihmën në spital.
Fatmirësisht deri më tani nuk janë paraqitur persona me komplikacione të rënda për shkak të elmimit. Deri në 15 vjet burg do të dënohet çdo prodhues, importues apo shitës që tregton ushqime të rrezikshme për shëndetin apo mashtron me përbërjen e tyre. Kjo është një nga masat që propozohet për ndryshim në kodin penal në lidhje me sigurinë ushqimore. Pas denoncimeve të vazhdueshme nga media për mungesën e sigurisë ushqimore, qeveria vendos të ndryhej në kodin penal për ta shpërsuar dënimet. Me 15 vjet burg do të ndëshkohet çdo prodhues, importues dhe tregtar që nxjerr në treg ushqime të rrezikshme për shëndetin, që mashtron me përbërjet e tyre apo i tregton të skaduara. Gjatë një tryeze me grupet e interesit, kryeministri Edi Rama prezantoi paketën e ndryshimeve. Deri në 15 vjet burg. Dhe ajo që është më e rëndësishme është që do të shoqërohen edhe herë me heqjen përfundimtare të lirisë për të marrë me atë lloj aktiviteti dhe mbasi të dalësh nga burgu. Me gjobat përkatëse për dëmet e shkaktuara ndaj konsumatorëve dhe po diskutojmë edhe sekuestrimin e të gjitha aseteve. Por Rama sërish fajsoi median, madje kësaj here i cilësoi kriminale denoncimet në lidhje me mungesën e sigurisë ushqimore. Është e padrejtë që ndërkohë që ushqimet tona kërkohen, ju e dini shumë mirë, ato që eksportohen, gjithnjë më shumë në tregun evropian dhe përtej tregut evropian, të krijohet këtu ideja se këtu gjithçka që hahet është pleh, është realisht kriminal. Por për përfaqësuesit e industrisë ushqimore, këto ndërhyrje nuk japin zgjidhje. Ata kërkuan saktësinë për paketën e ndëshkimeve dhe mbi të gjitha, reformë të thellë në sektorin e bujqësisë. Bomba atomike është e pakët krahasimisht me dëmin që bën siguria ushqimore. Është shumë i madh. Kështu që këtu duhet ulemi realisht me këmbë në tokë, s'ka këtu politik, nuk ka politik me këtë histori. Me këtë histori ka dashamirësi, të ulemi të gjithë, që të ulemi dhe të zbatojmë rregullat saktë. Për t'i paraprirë që mos ndodhi që të shkojnë të denoncohen 95 raste edhe të kthehen në nul të 95-ta, mendoj që ka nevojë për një reformë radikale në bazën ligjore të sigurisë ushqimore, ka nevojë për burime njerëzore cilësore. Ndryshimet në kodin penal për sigurinë ushqimore dhe jo vetëm do të kalojnë në komisionet përkatëse për diskutim dhe më pas në parlament, por mazhorancës do t'i duan edhe votat e opozitës për miratimin e ndryshimeve, pasi për çdo ndryrje në kodin penal duan jo më pak se 84 vota. Strukturë e re për personat në kërkim që përfshihen në ngjarje kriminale. Kjo strukturë e policisë së shtetit do të ketë bashkëpunim me vendet e tjera europiane dhe do të përbohet nga 50 efektiv, por edhe forca ushtarake. Ndjekim Jul Kasapin. Përfshirja e personave në kërkim në ngjarje të rënda kriminale ka bërë që policia e shtetit të krijojë një strukturë të veçantë posaçërisht për këtë problem. E njëjtë me atë të Bashkimit Evropian e në FAST, struktura e specializuar shqiptare do të quhet FAST, si 24 vendet anëtare, Fugitive Active Search Team, dhe do të ketë në përbërje të saj 50 efektiv të specializuar. Krahas kësaj, projekti parashikon që në përbërje të angazhohen dhe forcat ushtarake, ndërsa do të bashkëpunojë dhe me partnerët europian. Projekti Enfasti, Bashkimit Evropian u krijua në vitin 2012, ndërsa në vitin 2013 pas miratimit në Këshill filloi të vepronte. Enfast siguron informacion mes të gjitha njësive të shteteve anëtare për lokalizimin dhe më pas arrestimin e personave të shpallur në kërkim, kryesisht për vepra të rënda penale. Ndalemi në ekonomi, misioni i FMN-s ka mbyllur vizitën 2 javore në Tiranë, duke dalë me një qendrim të prerë për qeverinë shqiptare, ndaj të cilës ka patur jo pak kritika. Fondi Monetar ka rishikuar në ulje rritjen ekonomike për këtë vit, duke zbritur në 3.5% dhe ka rekomanduar ndërhyrje në sistemin e taksave. Fondi Monetar Ndërkombëtar është më pesimist për ekonominë shqiptare gjatë këtij viti, duke ulur parashikimin në 3.5% nga 3.7% më parë. Në deklaratën përmbyllëse kreu i misionit 2 javor në Tiranë,
Jan Keith Martin, deklaroi se kjo vjen si pasojë e prodhimit më të dobët të energjisë dhe shtimit të rreziqeve nga partnerët ndërkombëtar. Këtë vit rritja parashikohet të ngadalësohet në 3.5% për shkak të efektit bazë të prodhimit rekord të energjisë elektrike në vitin 2018 dhe ngadalësimit në vendet partnere. Në periudhën afatmesme, veprimtaria pritet të nxitet nga një përshpejtim i rritjes në BE, rritja e pjesëmarrjes në tregun e punës, fuqizimi gradual i eksporteve përfshir turizmin dhe investimet e nevojshme për ta mbyllur hendekun e madh infrastrukturor në Shqipëri. Qeveria duhet ta ulë borxhin, që FMN llogarit në 69.9% të prodhimit të brendshëm bruto, përmes rritjes së të ardhurave dhe jo shkurtimit të investimeve publike. Deficiti fiskal parashikohet të rritet në 2.5% të PBB-s në vitin 2019. Ky zgjerim nxitet pjesërisht nga shlyerja e planifikuar e detyrimeve të prapambetura të qeverisë, çka në vetvete është diçka e mirëpritur, por kjo rritje e deficitit vjen edhe nga masat tatimore të fundit që zvogëlojnë bazën tatimore, e cila dhe më parë ka qenë ngushtë dhe që parashikojnë trajtim preferencial për të tjerë sektor shtesë, përfshirë këtë ulje në shkallës së TVSH-s dhe shkallës së tatimit mbi fitimin. Kritikat e forta FMN la edhe për draftin e qeverisë për krijimin e korporatës së investimeve shqiptare. Sipas përfaqësuesve të institucionit ndërkombëtar, kish mund të kthehet në një instrument shpenzues të mbajtur jashtë buxhetit, çka do të rrezikonte disiplinën fiskale. Objektivi kryesor mbetet administrimi me eficiencë dhe rritja e vlerës së aseteve publike të papërdorura aktualisht nëpërmjet një procesi me kontributor, partner serioz dhe investitor të huaj. Nuk ka asnjë qëllim tjetërsimi pronash publike. Procesi të konsultimit do të jepet gjithë koha e nevojshme për saktuar çdo aspekt të këtij ligji. Duke u ndalur te partneriteti publik-privat, misioni i ka ripërsëritur qeverisë shqiptare kërkesën që të ndalojë menjëherë dhënien e kontratave të partneritetit publik-privat për shkak të rrezikut të lartë që kanë për buxhetin dhe ekonominë. Depozitat deri në 2.5 milion lek janë tërësisht të siguruara. Sipas krehut të Agjencisë së Sigurimit të Depozitave, Genci Mamani, 94% e depozituesve janë plotësisht garantuar nga Fondi i Sigurimit, duke qëndruar kështu në raporte të ngjashme me rajonin. Depozitat deri në 2.5 milion lek janë 100% të siguruara. Gjatë raportimit vjetor në Komisionin Parlamentar të Ekonomisë, drejtori i përgjithshëm i Agjencisë së Sigurimit të Depozitave, Genci Mamani, tha se 94% e depozituesve janë plotësisht të siguruar nga Fondi i Sigurimit. Mamani deklaroi se depozitat kanë ndjekur një rritje të qëndrueshme. Një rritje të qëndrueshme të skemës së sigurimit të depozitave dhe rrjedhimisht kjo rritje e qëndrueshme shkon direkt në kontribut të stabilitetit financiar të vendit dhe qetësisë të depozituesve, të cilat sigurohen nga kjo skemë. Ndërkaq, Mamani ka shpjeguar se depozitat në lek u rritën ndjeshëm kundrejt atyre në euro dhe qëndrojnë në raportin 60% me 40%. Sipas tij, qytetarët kanë zgjedhur të mos investojnë në valutë, pasi përdorimi i saj mund të shkaktojë humbje të pallogaritura. Gjatë vitit 2018, qytetarët shqiptar kanë depozituar në banka 633.2 miliard lek. Maqedonia e Veriut zgjedhi kreun e ri të shtetit në raundin e dytë të zgjedhjeve presidenciale. Kandidati i LSD-s në pushtet Stevo Pendarovski mundi me 51.7% të votave rivalen e VMRO-s DPMNE-s Gordana Siljanovska. Pendarovski premtoi se do të jetë presidenti të gjithëve. Stevo Pendarovski, kandidati i socialdemokratëve të kryeministrit Zoran Zaev, është presidenti i ri i Maqedonisë së Veriut. Me 51.7% të votave ai mundi në balotazh kandidaten e VMRO DPMNE-s Gordana Siljanovska Davkova, e cila mori 44.68%. Në fjalimin e fitores, Pendarovski tha se do të jetë presidenti të gjithëve. Qytetar burra e Gra Maqedonas, shqiptar, turq, serb, rom, boshnjak e të gjithë të tjerët që votuan në zgjedhjet demokratike dhe evropiane, vendosën se ne duhet të bëjmë përpara së bashku. Mora përgjegjësinë për të qenë presidenti të gjithëve dhe i tillë do të jem. Zajedno napred! Kryeministri Zoran Zaev pohoi se Maqedonia e Veriut kishte zgjedhur të dielën një president evropian. Kjo fitore na hap rrugën për të vazhduar përpara të gjithë së bashku me Stevo Pendarovski.
VMRO DPMNE u ankua për parregullsi gjatë procesit zgjedhor, ndërsa kandidatja e saj Gordana Siljanovska e pranoi se rezultati ishte i qartë. E di që kandidati rival fitoi, por nuk mendoj se unë humba betejën, as si individ dhe as si kandidate e VMRO DPMNE-s. Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve njoftoi se 46.63% rreth 1.8 milion qytetarëve me të drejtë vote morën pjesë në zgjedhje. Votimi u konsiderua si një sprove politikave pro-perëndimore të qeverisë. Stevo Penderovski mbështeti marrëveshjen e qeverisë me Greqinë për emrin e vendit, në këmbim të antarësimit në NATO dhe afrimit me Bashkimin Evropian, ndërsa Gordana Siljanovska dhe partia e saj e kritikuan dhe kundërshtuan atë. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić tha se Kosova do ta fitojë pavarësinë në të gjithë territorin e saj, jo se ai do ta njohë atë, por sepse dështoi ideja për kompromis. Vučić pohoi se plani i tij përqendrohej kryesisht tek korrigjimi i kufijve. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić foli si asnjëherë më parë sa i përket Kosovës. Ai tha se në të ardhmen Kosova do ta fitojë pavarësinë dhe sovranitetin në të gjithë territorin e saj. Sipas Vučić, kjo nuk do të ndodhë sepse ai do ta njohë atë, por për shkak se dështoi ideja e tij për kompromis final. Kjo gjë ndodhi sepse populli serb mendoi ndryshe dhe për këtë Vučić paralajmëron se do t'i kushtojë shtrenjtë Serbisë për 2 ose 3 dekada. Kreu i shtetit shprehet se ka pasur një fushatar për kundër mundësisë për kompromis me anë të ndryshimit të kufive, si brenda ashtu edhe jashtë Serbisë. U Kosovu i Metohiji mnogi su se odazvali. Të gjithë ata që krijuan një Kosovë të pavarur, ndërsa ne kemi patur bisedime për rishikimin e kufive, pretendojnë të jenë ignorant pasi nuk duan ta pranojnë se mbështesin pavarësinë e të gjithë Kosovës nga Serbia. Rada Trajković e mbështeti atë, gjithashtu dhe kancelarja gjermane Angela Merkel dhe të gjithë të tjerët. Vučić thot se shpallja e njëanshme e pavarësisë nga Kosova në vitin 2008 u ndihmua nga qeveria serbe atë kohë pasi sipas tij u treguan idiot duke kërkuar opinionin e gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë. Gjithashtu nënvizoi se pozitën e Prishtinës e ndihmoi dhe transferimi i negociatave për Kosovën nga Kombet e Bashkuara tek Unioni Evropian. Frank Ribery dhe Arjen Robben do të lënë Bayernin e Munihut pas më shumë se një dekade. Klubi bavarez njoftoi se 2 legjendat nuk do të rinovojnë pas këtij sezoni, ndërkohë që për 2 futbollistët veteran ka nisur menjëherë edhe ofertat e para. 12 vite nga prezantimi në radhët e Bayernit, Frank Ribery ka njoftuar se do të largohet në fundin e sezonit. Futbollisti francez është në përfundim të kontratës me gjermanët dhe ka vendosur një të ardhme të re larg Gjermanisë. Ribery luajti 271 ndeshje me fanellën e Bayern, duke arritur të shënoj 85 gola. Padyshim një legjende e bavarezve, në të cilët fitoi gjithçka ku kulmi ishte gjatë sezonit 2012-2013, me fitimin e Kupës së Gjermanisë, titullit kampion dhe Champions League-s. Por nuk është vetëm Ribery sepse një tjetër ikon e klubit gjerman do t'i jap fund karrierës në Münih. Bëhet fjalë për Arjen Robben, i cili pas afro 6 muajsh u rikthye në fushë në fitoren 3-1 ndaj Herthës së Berlinit, duke gëzuar pa mas tifozët bavarez të cilët po aq edhe u hidhëruan pas përfundimit të sfidës. Pas 10 sezonesh në radhët e Bayern, edhe futbollisti holandez do të largohet ndërkohë që një nga pistat e së ardhmes, përveç kontinenteve të tjera mbetet edhe Italia, ku Inter ka shprehur interesimin. Bayern i Muniu do t'i hap rrugë revolucionit me fundin e një cikli të lavdishëm që e shoqëroi përgjatë dekadës së fundit me Frank Ribery dhe Arjen Robben. Mbretëria e Bashkuar në fest lind bebia mbretërore e princ Harry dhe dukeshës Meghan Markle, por sa linduri është një djalë i shëndetshëm, ndërsa për emrin e tij prindrit njoftuan se ende nuk kanë vendosur. Fest në Mbretërinë e Bashkuar vjen në jetë fëmia i parë i princit Harry dhe Meghan Markle, dukës dhe dukeshës së Sussex, i cili është një djalë që gëzon shëndet të mirë dhe që peshon 3.2 kg. Njoftimi erdhi nga vetë princi Harry, dukshëm i emocionuar, i cili tha se foshnja dhe Meghan janë mirë. Ishte hera parë për mua që asistoj në një lindje dhe ishte e mrekullueshme. Jam shumë krenar për bashkëshorten time dhe si çdo baba dhe prind në botë, mund të them se çdo fëmijë është i mrekullueshëm, por ky vogëlush është shumë i mrekullueshëm. Më duket sikur jam mbi hënë.
is absolutely to die for, so I'm just over the moon. I porsalindur I pari princ me gjak afroamerikan në shtëpinë Windsor është I shtati në radhë për marrjen e fronit britanik që mbahet nga mbretëresha Elizabeth. Ai vjen pas princit Karl, William dhe 3 fëmijët e tij, si dhe vet Harryt. Ende nuk ka ndonjë indicje lidhur me emrin e bebes mbretërore. Lajmi është pritur me entuziazëm të madh nga familja mbretërore. Me entuziazëm të lartë ndoqën zhvillimet edhe qytetarë të shumë britanik, të cilët gjendeshin në afërsi të kështjellës Windsor. Bebja mbretërore dhe dukesha Meghan nuk do të shfaqen në publik për të paktën 2 ditë, sipas asaj që njoftoi princi Harry. Arti kundër ndotjes plastike, kështu kanë zgjedhur të rinjtë e qytetit të Kukësit të sfidojnë të gjitha mbetjet që mblidhen në vendin ku bashkohen 2 degët e lumit drin. Ky aksion I pastrimit të lumit është ndërmarrë në kuadër të ditës ndërkombëtare të drinit. Ndjekim Luela Meftarin. Një nga lumenjtë më të rëndësishëm në vendin tonë është drini. Ai ka 2 degë kryesore, drinin e zi, cili del nga liçeni I Pogradecit, dhe drinin e bardhë që buron nga Kosova. A2 CNN ka rrugtuar sot aty ku bashkohen të 2 lumenjtë, pikërisht në qytetin e Kukësit, me një mision të vetëm, për ta çliruar atë nga plastika. Kjo është rruga që të çon pranurës ku bashkojnë 2 degët e lumit, e ku çdo ditë kalojnë fëmijë dhe të rritur. Pikërisht në këtë zonë të Kukësit, mblidhen të gjitha mbetjet që lumi I merr me vete, nga secili vend banim ku drini rrjedh. Në ditën ndërkombëtare të drinit, shkollat e Kukësit janë përgjigjur thirrjes së Institutit të Librit dhe Promocionit për ta pastruar sadopak atë nga plastika, por edhe nga mbetje të tjera. Është një nisëm shumë e bukur, do thënë, dhe si rregull duhet bëj si challenge, do thoja për moshën tonë, nga që jemi mosha më e ri, dhe vendi ka nevojë për ne. Në rast se vitin tjetër nuk do të jetë ky sensibilizim dhe nuk do jenë këto organizata, do të ishte një nga iniciativat tuaja për të rikthyer këtu për të pastruar? Atëherë, ky projekt mund të themi që ndryshe që ishte një tregues I joni për të vazhduar projektet të mëtejshme, pse jo? Do të rikthehemi patjetër që po, dhe përderisa jemi pjesë e komunitetit, atëherë është një gjë tepër e mirë e jona. Të gjitha këto mbetje u përdorën nga të rinjt për të bërë pakartë në vetëm 2 ditë. Mendoj që të paktën disa qindra nxënës do të ndikojnë jo vetëm tek vetja, por edhe te prindrit e tyre dhe familjarët e tyre, që mjedisin të mos e ndotin. Dhe për më shumë pastaj edhe puna që bën për të ricikluar këto mbetje plastike, I bëri ata disi më të ndërgjegjshëm që ato janë të dëmshme. Për të hedhur vend e pa vend, janë të dëmshme për shëndetin e njeriut. Veprat e realizuara u ekspozuan në qendër të qytetit, ku vendasit pritën edhe ministrin Klosi. Edhe pse pastrimi I drinit bëhet çdo maj në Kukës, kjo është hera e parë që të rinjt ndërlidhin me këtë nismë mjedisore edhe artin. Tanja Porja na njeh në vijim me parashikimin e motit për ditën e nesërme. Mirëmbrëma të nderuar shikues të A2 CNN, le të njihemi kushtet e motit për ditën e nesërme. Pritet përmirësimi I kusheve të motit fillimisht në zonat perëndimore dhe gradualisht përmirësimi I motit do të shtrihet edhe në zonat lindore të territorit shqiptar. Kjo deri në orët e mesditës, më pas pjesa e dytë e ditës, sjell kryesisht kthjellime në 80% të territorit, ndërkohë vranësirat lokalizohen në kufiri lindor të Shqipërisë, ku do të ketë dhe shira të izoluar. Temperaturat nesër do të ulen me 2-3 gradë në orët e mëngjesit, por një rënje më të lehtë do të ketë mesdita. Kjo kryesisht dhe më ndjeshme është në zonat malore të territorit shqiptar, ndërsa vlerat minimale dhe maksimale për ditën e nesërme pritet të shënojnë nga 2-3 vlera më e ulët deri në 21 apo 22 gradë Celsius, vlerë kjo është shënuar gjatë mesditës në zonat perëndimore. Ndërsa kontinenti evropian nesër do të vijojë me vranësira dhe rreshje në verilindje të Ballkanit, gradualisht këto rreshje zhvendosen drejt ekstremit verilindor të gadishullit ton, por edhe në Europën lindore, ndërkohë vijon dominimi I motit të kthjellët në pjesën tjetër të kontinentit evropian. Kjo derivon pas dite dhe në orët e mbrëmjes, ku pritet një qendër fuqishme ciklonare të afrohet brigjeve jugperëndimore të kontinentit,
kryesisht jugut të Britanisë. Për sa i përket temperaturave, ato do të vijojnë të ulen në Europën juglindore, por do të mbeten thuajse konstante temperaturat në pjesën më të madhe të kontinentit evropian. Ky është dhe parashikimi i motit për ditën e nesërme këtu në A2 CNN. Bashkë mirupafshim. Dhe këtu kemi ardhur në fund të kësaj hapësire informative, ju kujtoj edhe një herë titujt kryesor. Përplasje mes presidentit dhe majorancës në kulmin e krizës politike, socialistët rrëzuan dekretin e metës për ligjin e vettingut në policin, ndërsa kreu i shtetit ju përgjigj duke mbajtur në detyrë rektorin e Universitetit të Tiranës, Mynir Koni. Partia Demokratike refuzon ftesën e majorancës për një vëzhgues në Komisionin për Reformën Zgjedhore. Komisioni konsiderohet ilegjitim dhe në përbërje të tij janë persona që hetohen për vjedhje të votave sipas demokratëve. Djetorin në NATO. Humbjetën tragjikisht një efektive e forcave tona të armatosura në Letoni, Zarif Hasani ndoroi jetë nga shpërtimi i municioneve gjatë demontimit në një bazë ushtarake të NATO-s. 2 ushtarak të tjerë shqiptar u plagosën. Alarmante situata në Bulqiz, numri i banorëve të helmuar arrin në 100 vet, gjysma të cilëve janë fëmijë. Mjekët thonë se helmimi mund të ketë ardhur nga uji, por ende nuk ka një përgjigje të analizave. Stevo Pendarovski është presidenti i ri i Republikës së Maqedonisë së Veriut. Kjo është fitore e të gjithë qytetarëve që pa dallimet nia janë të bashkuar për të ecur përpara të ai. Kreu i BDI-s Ali Ahmeti veçoi se gati 100.000 vota të shqiptarëve shkuan për presidentin e ri. Baby boy. Mbretëria e Bashkuar në festë lind bebia mbretërore e Prince Harry dhe dukeshës Meghan Markle. I porsalinduri është një djalë i shëndetshëm dhe peshon 3.2 kg. Ju kujtoj si gjithnjë përpara se të ndahemi se për zhvillimet më të fundit mund të na ndiqni edhe në faqen tonë zyrtare në internet a2cnn.com, sikurse edhe në rrjetet tona sociale. Ishte gjithçka e përgatitur për Ditari në orës 19 këtu në A2 CNN, bashkë ndahemi këtu. Mirupafshim.